Bujar Spahiu është kryetari i ri i komunitetit musliman shqiptar për 5 vitet e ardhshme. Ai u zgjod sot me 59 vota pro, kundrejt 26 votave që mori rivali i tij kryesor, Mjeftyu i Tiranës, Ylli Gurra. Betohem. Procesi zgjedhor në KMSH monitorua nga ambasada amerikane, nga OSBE-ja dhe nga komuniteti shqiptar i kulteve. Por rezultati nuk u njeh nga rivali kryesor, Ylli Gurra. Ai thodhi sot akuzat të forta se gülenistët po kontrollojnë sërish si para 5 vitesh KMSH. Gülenistët apo kemalistët apo dikush tjetër gjetk, sigurisht që nuk janë pa ndikime në këtë rrjedhë ngjarjesh dhe në tilla katapultimesh të krerëve të komunitetit musliman të këtij vendi. Komuniteti musliman i Shqipërisë duhet të ishte sot në frymën e ndryshimit, në frymën e unitetit, në frymën e parandalimit të ekstremizmit dhe jo të shitjeve të llojit që ekstremistët janë atje dhe komuniteti i lënë mëshirën e fatit sepse i duhet të jetë kokë e këmbë me okultët. Unë jam shqiptar, jam musliman, ushtari askujt majtës apo zdjatas, ushtari askujt as në Anadol apo diku gjetk, jam i besoj dhe i qëndroj pa lëkundur shërbimit tim për këtë vend dhe në këtë vend. Bujar Spahiu, i cili u zgjodh sot kreu i KMSH-s, ka studiuar për teologji në Egjipt dhe deri më sot ka mbajtur postin e nën kryetarit të KMSH-s. Në fjalën e tij të parë pas marrjes së detyrës, ai vuri theksin tek luftimi i ekstremizmit fetar. Unë siguroj shtetin shqiptar. Ndërmjet jush se do të shërbej në këtë detyrë me përkushtimin e një njeriu të bindur ndaj Zotit. Dhe do të bëj përpjekjet e mia maksimale të jem një shqiptar i mirë, qytetar i mirë, komuniteti musliman i Shqipërisë do të jetë në pararoj të luftës kundër çdo lloj ekstremizmi dhe natyrës së saj. Fillimisht në gar ishin 6 kandidat, por mbrëm kreu i deritanishëm Skënder Bruçaj dhe dy të tjerë u tërhoqën nga gara. Për Report Televizion nga Medreseja e Tiranës, Esiona Konomi.